Së shpejti do të bëhen 3 muaj nga konstituimi i kuvendit të ri komunal dhe fillimit të formimit të pushtetit të ri në Ulqin, ku si asnjëherë më parë në të marrin pjesë 30 nga 33 këshilltarë që ka kuvendi. Pushtetet e kaluar kanë vuajtur si pasojë politikës së tepruar në marrëdhëniet mes partnerëve të koalicionit, dhe sipas zgjasave, kjo do të jetë rast edhe me koalicionin e ri. Përfaqësuesit e partive që janë në pushtet thonë se është akoma herët për të dhënë një vlerësim të duhur nëse ky pushtet do të funksionojë apo jo, pasi për momentin akoma nuk janë përfunduar asemërimet me disa nga sektorët përkatës. Vështimi im personal është që janë fillimet. Edhe mu për këtë punë, do thotë nuk mund t'i japim, do thotë asnjë notë as kaluese, as notë negative. Për shkak sepse pushteti ende nuk është i konsoliduar dhe nuk është duke funksionuar në atë fuqinë, do thotë e plotë, të cilën duhet ta ketë. Do thotë kemi pas ndrim sekretarësh, ndrim eprorësh të organeve të tjera të tjera. Do thotë për këtë moment ashtu është, janë bërë 3 muaj dhe pothuajse bën 3 muaj dhe nuk mund t'i japim ndonjë gjykim, por që do thotë kuvendi sotëm edhe do thotë veprimtaria të cilën e kemi përcjellur në ditët e kaluara tregon që po e marrin, po marr atë hovin e vet. Do thotë që mund të shohim do thotë përmirësime edhe mund të shohim efektet e veta në ditët në vijim. I nepet afat pushtetit që 100 ditë të para të vlerësohet e suria, rrjellshmëria dhe aktiviteti çdo pushteti të ri i cili del prej votave lira të popullës, si që ka nëllë dhe në komunën Ulqinit, por duhet marë parasysh që konstituimi i pushtetit lokal, si mas ata që ka shohun, është në eci e siper, me thonë, ala nuk kemi një ekzekutiv i cili është i bazuar në rezultatet e zgjedhjeve të funit që ka nëllë në komunën Ulqinit, kështu që ashtirë që të çmohet intenziteti i aty në çka kanë fjalë, e çka ka bën, çka kanë pjesë e retorikës para zgjedhore të zgjedhjeve lokale. Kështu që mendoj që shihet në rishimi, pak shë, nuk do të thëmë që dikush për parën nuk ka punua si duhet, sepse dhe ne im kanë pjesë e pushtetit dy vjet të funit, a jam i knaqën personalisht ma ta që ka nëllë dheri ta shë komunën Ulqinit, nuk jam i knaqën dhe zdo të jam i knaqën kur dheri sa nuk do të arrihet ata që unë mendoj që e meritojnë qytetarët e komunës Ulqinit. Nuk është në pytje asë një subjekt politik, as kryetari i komunës, por duhet me kanë pyetje të gjithë subjektet parlamentare edhe i here për gjithmonë t'ja fillojmë e të mundohna që gjërat e rëndësishme, gjërat jetësore për komunën Ulqinit të merrem i vesh së bashku, të jetë konsenzus për diçka shka shkon në favor gjithve. Ashtu mund të himë në rrjellat e zhvillimit të komunës Ulqinit si mas asaj qka predispozitave natyrore që i rralë kush i karë në këtë vend. Në kuvendin komunal të Ulqinit vetëm 3 këshilltarë janë në opozit dhe ato nuk kanë ndonjë optimizëm se gjërat mund të shkojnë me mirësën e të kaluarën. Nga ura thonë se ky ekzekutiv do të vuajë nga mungesa harmonisë në mes partnerëve të koalicionit, kurse nga partia socialdemokrate duan të besojnë se gjërat mund të lëvizin për mirë, por se fillimet nuk janë premtuese. Real, të thomë është prej duke shiku situatën ma heret, e cila ka qenë rëndomt e me cilën pushteti i mëhershëm nuk ka funksionu si lypet, zorës që të pritet bile edhe para qënë ditve që të merën dhe infar masash në drejtim. Por, ekziston shpresa që do të kenë një farsej ndrimesh, do të kenë një përçmëri na presim, siç edhe kam thënë në fillim kur është formu koalicioni për përçmërinë ton, ekziston shpresa që do të ecë më përpara dhe do të jenë rezultatet më të mirë. Përndryshe mund të shohim këto ditë edhe në seancën e kuvendit që ky koalicion i cili është edhe më i madh se sa ka qenë ai, i cili përbëhet nga pak a shumë të njëjtët subjekte që ka qenë më herët, nuk tregon që funksionon në një mënyrë të mirëfillt. Nuk tregon që funksionon. Pra, edhe një herë po përsëris që ekziston shpresa që do të kemi një ekzekutiv i cili kam ju përgjegj intereseve qytetarëve, intereseve pikës parët, intereseve qytetarëve dhe do të funksionojë
në njërë ligjore. Qa ishë e quditshme për mua dhe e pritshme, ishë se kë koalicion për 30 këshiltarve nuk ishte i nap as një rezultat të afro 3 muaj si ishë formu. Pikës pari, ende akoma nuk është rumbullaksu formimi i pushtetit të ri, ende i kemi disa nuk janë kryet të gjitha emrimet në kryet të gjitha ndërmarjeve dhe organeve. Dhe pjesa tjetër që i shprit për një pushtetit të ri është që të niset me një energji ma të vrullshme, si dhe mas për disa vendime që kanë met me vite për shkak të mos funksionimit të mëhershëm apo grindjeve nërmes partnerët të koalicionit, kemi prit që ato vendime të qite në kumend dhe të jecet me një dinamik më të shpejt. Por kjo nuk ka ndodhur, nuk kemi as raportin e kryetarit, nuk kemi as llogarinë përfundimtare, nuk kemi as raportet e punës të asnjë ndërmarrje publike të komunës Ulqinit, duke e ditur se gjithë ndërmarrjet janë në gjendje jashtëzakonisht të keqe, të dobët. Duke përcjellur seancat e kuvendit komunal nuk mundet të mos vërehet se në mes këshilltarëve ka dallime në qëndrime, bile edhe brenda një subjekti të caktuar politik, çka disa e cilësojnë edhe si dukuri mjaft pozitive. Po, do të thotë vërejt edhe mikroshumica brenda shumicës që është shumë pozitive, edhe do të thotë unë jam i ri në këtë, do të thonë në këtë ambient, por që shoh që ka do të thotë mendime të ndryshme, ka mendime që do të thotë duhet të mos e lidohen, ka mendime por që thonë asaj që është pozitive për demokracinë. Demokracia këtë ka. Të bësh një vlerësim se si do të funksionojë pushteti aktual në Ulqin është e vështirë, jo vetëm për faktin se ka kaluar një kohë shkurtër prej formimit, por edhe për pamundësinë e parashikimit të ngjarjeve politike, të cilat kanë treguar edhe në të kaluarën se brenda natës mund të prishin marrëdhëniet në mes partive. Përvoja na thotë se të paktën për 2 vite nuk duhet të presim ndryshime thelbësore në Ulqin, por mungesë të fishek zjarrëve politike me siguri nuk do të ketë.